Thank you.
Yeah.
Emrin tim personal, në emrin e lidhës regjionale të futbollit Prishtina, ju uroj për angazhimin e treguar, ju uroj për lojën cilësore, edhe për një zhvillim shumë të mirë të cilës sot e paraqitet në futboll. Po ashtu i falenderoj edhe Nikoçirin, të cilët na treguan një organizim të mirë, kushtet shumë të mira, stadionet e mira, shikues po ashtu i falenderoj të cilët ishin korrekt. Dërsa po shifë se ne kemi futbol të mirë, po vrejët se po përnohet shumina për shkollat futbolit, ju jeni do të thotë e ardhma e Kosovës, edhe ne krenohemi do me thonë në lidhën regionale për një general shumë të mirë, e cila do të apërpasohet dikur Kosovë. Atër tash une po e mbylli turnion, ose garat të cilë kemi pas në u një mlet, në të cilat gara kemi qenë iniciator do të thotë në këtu këshidhi profesionale dhe lidhja regjionale e futbollit. Kështu në të ardhmen do të marrim pjesë edhe ata U8, do të ishin të gjithë fëmijët të luajnë futboll. Faleminderit shumë për angazhimin të pjesën e të ardhmen. Tash po fillojmë ngjarjen e shpërblimeve. Vendi i tretë. Po no. Për vendin e tretë dorëzon kupën drejtori për kulturë, rinie dhe sport Agron Duboci. Për vendin e dytë, dorëzon kryetori i trajnerëve në regionin e Prishtinës, zotëri Fetar Veliu, ata e Nadia Drenas. Hajde, fillon kapiteni. Hajde, Drenas. Kupën për finalistin dhe vendin e parë. Ty korriki o. Kupën. Urime, ti ishi lojtari i mirë, por e ka shumë shumë. Që kapitenit, jetja, kupën për vendin e parë. Për shëndet të jetja.
Amin, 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 amin.